Do kalojmë tani në një video tjetër. Le ta ndjekim. The world is waiting. Një sekret, është të zan. Unë gjatë kohës që ju po tregonit video, po busjeshja, sepse e dija që ju e keni zgjedhur pikërisht për mua. Jam informuar, nuk e dije, por më informuan ditën e fundit. Dhe ndoshta kjo është hera e parë që unë flas mediatikisht. Për këtë çështje, është e vërtet që unë shumë shpejt pres që të bëhem non, dhe nuk ka eksperiencë më unike dhe më të bukur, pavarësisht se unë jam vetëm në muajt e parë dhe ende nuk e di rrjedhën. S'mund të thuaj që ke përjetuar këtë eksperiencë, por e përjetoj çdo ditë. Me mënyrën time, pavarësisht se shumë e zonë me punë, ka momente që dua të relaksohem dhe të mendoj vetëm për këtë gjë. Dhe mendoj që është shumë e drejtë që ti dedikohet pa kohë edhe asaj jete të re që do vi shumë shpejt dhe do tjetë pjesë e imja, pjesë e familjes tonë. Dhe është një eksperiencë që unë do t'ja uroja çdo gruaje në këtë botë. Këtë CD në programit, unë do ju a japë që kur të rritet të fëmija juaj të bëhet 15 vjeç, ti thoni një herë të parë për fëmijën, keni folur te ky program. Shumë faleminderit. Ju e përfitoroni vetëm si nënë, me siguri sepse tani jeni edhe mund të quheni nëna, sepse ka një pjesë e shkencës thotë që fëmia që shkruhesh në brakun e nënës është një gjë, është një qenie njerëzore. Mendoni që mund të jeni nëna e mirë? Do mundohem të jam. Do bëj më të mirën. Dhe shpeshherë imagjinoj edhe se si fëmia im mund të rritet në muajt e parë edhe në zyrën e Ministrisë së Integrimit. Kjo nuk do të jetë një sfidë, sepse mua do më duhet që në ditët e para të vjoj edhe me punën të cilën unë mbartë edhe sot, por që do t'i bëjtë të dyja bashk dhe shpresoj që gjithë shka do të shkoj shumë ja. Unë ju pash një gjithë në shu të exhaustit, ishi shumë në lodhën nga punë dhe përfituroj që mund t'jeni gjithmonë ashtu, edhe kjo do e vështirësoj që i këtë rolin e nënës. Pa tjetër që e vështirëson, po kjo nuk do të thot që unë nuk do të gjej kohën, apo dhe 5 minutat e lira për të mos t'i kaluar me fëmijën tim. Me sa t'i unë në zyrë, asë një grua dhe imë sot në Shqipëri, nuk e ka marrë fëmijën e vetë, ju dhe e një parë i do me një fëmijën në zyrë. Unë po e deklaroj që do t'a marrë, do jemi detyruar që t'a marrë, po do t'a bëjë dhe me kënaqësinë më të madhe. Kam parë në Parlamentin Europian një grua, që atje mund të ketë edhe shumë se një, po kam parë një, kam parë në foto me fëmijë. Ndoshta mund tjetë edhe pjesë e parlamentit fëmija, nuk i djetë, varet se... Një mos e qoktu, e lukëm. Nëse kam do një njeri që të më mbajt ditave të jente, po ndoshta mund t'jap edhe pak pozitivitet në parlamentin shqiptarë, këshu që pëse jo.